Zoti President, neve me gjithatë në këtë këto ditë kur jemi marrë se do të jemi së bashku në këtë spektakl, në këtë emision, kemi gërmuar në vendlinjen tuaj dhe do t'i ndjekum për pak qaste disa impresione të njerëzve që ju duan, ju adhorojnë dhe ju kujtojnë me shumë dëshirë. Le ta ndjekim. Është ky fshati në Grocë vendlindja e presidentit Jakup Krasniqi. Sipas bashkëmoshatarëve të tij, zoti Krasniqi ka qenë fëmijë i dalluar në fshat. E vlerësojnë si person parimor, por edhe mjaft të dashur. Janë të shumtë ata që duan të flasin për bashkohanikun, vëllaun, shokun, por është vështirë të gjinte dikush që të tregojë ndonjë mangësi të personalitetit të tij. Me Jakupin ishëm moshatar, ishëm edhe si fëmijë, po edhe si nxënës që kaluam një kohë kur gjatë bashkë. Ishte një fëmijë në anë parë shumë i mirë, shumë i edukuar. Po edhe si nxënës, i shkëlqyeshëm e me sjellje shembullore. Ka qenë nxënës i më i dalluar. Jakup edhe si fëmijë edhe tash edhe tutje ka qenë dhe do të mbetet gjithmonë parimor. Ka luajt voleybollin më së miri edhe handbollin. Bashk kolegu i ti, Pajaziti, tregon më së miri se çfarë shpjegon të paranxënësve zoti Krasniqi edhe gjatë sistemit të dhunshëm Jugoslav. Si se bashkë kujtuar njërë, po e pjes Jakubin dhe të thëmë qka kisa, në historia, kish poshë diqka për Jugoslavin, edhe për shkojnë atë, ma shumë fletë për avnërë shtemin, e diqka tjetër kishtë të shënumë ditar, a për avnërë shtemin tonë, nukar e një kërtoj avnërë shtemit, vrasjes, avnërë shtemit, qëllimit, pse atë, kurse në ditar kishtë të shkru diqka tjetër. Por as gjatë gjykimit të tij nga serbët sipas kolegut të tij, zoti Jakup Krasniqi nuk ishte gojkyçur. Nuk jem Jugoslav, por jem shqiptar. Për vëllezërit e tij është zoti Krasniqi ai që i ka brumosur me ndjenjat kombëtare dhe me edukatën e dalluar, por në këtë rrugtim teksojnë ata përveç dashurisë së treguar, ai ka ditur të jetë edhe i ashpër. Vacikov ishte para humor. Dhe në klasë bënin probleme, në nxënës të asaj kohë. Dhe bëhasi e theva derën e klasës dhe arsimtari më mërë dhe më rrahi. Dhe prap i tregoj lajtim Bësit Jakup se Halimi e ka thuj derën. Dhe ajo paracit erdhë për sëri, pra dhe kemë tregu parimin e ti, më rrahi për sëri. Dhe ajo kemë po një qëndërës të fort mësime, i erët në shpyqe që dhe neve të kemi shumë deva që mësim. Duke qenë familje me tradit, fjala e dhënë kishte peshë të madhe në familjen Krasniqi, por edhe në shumë familje të tilla si kjo. Se e besa tek shqiptarët nuk është vetëm mitike, përshkruar në legjendën e Konstadinit dhe Dorontinës, apo në ato Rozafës, e dëshmon edhe rëfimi i bashkëshortës së presidentit. Si rast të veçantë, në jetën tonë kisha me cek rastin e martesës sonë. Në ditën e dasmës sonë, Hydajet Hyseni ka pru këngëtarët nga Gjilani, dhe njerit nga këngëtarët që i kanë ardhë me këndu, një ditë më herët i kishte pas vdekur djali 4 vjeqarë. Në këto momente, kur mirët vesh ky rast i hidhur që i kanë ndodhë këngëtarëve, atëherë ulen edhe një herë burra që ishin, dasmorë që ishin aty, dhe bëjnë një pajtim, një marveshin me zvete që fëmiu i parë, nëse në lindë neve fëmiu i parë djali, atëherë t'janë gjesem emrin ati djalit. Por në qovë se nuk linë djallë, atërë emrin e vajzës të janë gjesin familja e këngëtarit. Dhe pas një viti, mua me lindi vajza, unë e kam nejë dy ditë në Gjakovë, deri sa Jakupi e ka marrë, o shku në familjen e këngëtarit në Gjilanë dhe ka marrë emrin dhe do me thonë ata ja kanë gjitë emrin e vajzës Grejsës. Uroj qiftin e ri që të zohën, trashëgohën, e fëmijët e tyre ta gëzojnë birin. Gjatë evokimit të bashkohanikëve tuaj, dëgjova një shprehje interesante, ne nuk jemi Jugoslav, jemi Shqiptar. Pastaj dëgjova një diçka tjetër, filozofia politike e jona, tha ka qenë kombëtare shqiptare. Vërtet, cila është filozofia politike juaja? Filozofia
e jetës sime, si duke si e gjithë moshatarëve të mi, fillimisht ka qenë filozofia e popullit që e ka burimin e tregimet, një fjalë të urta, një kashë lashat e popullit tonë. Do thotë në traditën e popullit tonë. Pastaj, sigurisht që filozofia e njerëzve të shkolluar merë për masa dhe dimensione treja. Dhe realisht një filozofi tjetër jetësore e cila me gjitha te ne e kemi mësuar dhe ne ka shërbyar shumë ka qenë dhe filozofia e shekullit 19 qoftë ajo botrore qoftë edhe filozofia e rilindjes sonë komtare. Filozofia e rilindjes sonë komtare sigurisht që është një filozofi që është ngritur një filozofin e iluminizmit evropian dhe të rilindjes evropiane, por ka diçka të veçanët në filozofin tonë. Dhe ideja e filozofisë tonë komtare ka qenë e mështetur ndoshta të idet e iluministit dhe filozofit më të madhë të shekullit 19 Sami Frashërit, si filozof, si politikan dhe ideolog i lëvizjes Abdul Frashëri dhe njëkohësisht si poet që ka përshkruar me një dashuri të veçantë Shqipërinë Naim Frashëri. Do thotë, kjo është filozofia jetësore dhe program i lëvizjes sonë kombëtare ka qenë dhe ka mbetur programi politik i Sami Frashërit Shqipëria që ka qenë, qeshtë dhe gjithë të bërë. Po afron për vjetori pavarësis, java e pavarësis, përveç saj filozofie, edhe evoluimi mendor, shpresa, ka qenë shumë e gjallë dhe e afërt se do t'jemi në këtë ditë, e keni mendu Kosovën të pavarur apo më ndryshe? Unë do t'jam realist dhe do të largohem për pak qastes nga kornizat e politikës. Neve realisht e kem dasht qërimin dhe bashkimin kombëtar. Gjithë organizatat politike klandestine ose të mshëft ose ilegale që kanë ekzistuar pas luftës së dytë në Kosovë, synim tyre në gjithë programet e tyre e kanë pas qërimin dhe bashkimin kombëtar. Me gjitha te, është një diçka e veçantë që sëherë që organizatat klandestine e kanë nxjerrë nga ilegaliteti kërkesat e tyre, i kanë ngushtuar edhe kërkesat e tyre. Në programin politik të ushtrisë shqiptare të Kosovës, bili edhe në betimin e ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ka qenë shërimi dhe bashkimi i trojve të pushturat të Shqipërisë. Po me gjitha te, kërkesat edhe të opinionit të jashtëm, edhe të mështetëzve të luftës e drejt të popullit tonë, kërkuan që të përqëndroheshemi në kufit administrativ që i kishte Kosova me kushtetutën e saj më herët edhe në kushtetutën e Federatës Jugoslave, pra në kufit e vetë dhe mbet kërkesa për Kosovën Republik, por duke e shtuar Kosovën Republik për Kosova shteti pavarur dhe sovran. Dhe si e till, pas shumë përpjekjeve, me mbështetjen edhe të fuqive botërore, njërë të veçantë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Vendet të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, arritëm që me një koordinim, pas një periudhe gati 10 vjeçare të një administrimi ndërkombëtar, me 17 shkurt 2008, të jetësonim një pjesë të madhe të aspiratës e popullit tonë që Kosova të ishte shteti pavarur, sovran dhe demokratik.